Ndryshimet e propozuara nga qeveria për ligjin e arsimit për sistemin parauniversitar synojnë të largojnë nga shkolla mësues të dënuar për krime seksuale, si dhe për vepra të tjera penale që synojnë figurën e punonjësit të arsimit. Pikërisht për këtë pikë, deputetët e ligjeve, Komision për dënje mendimi, kishin kundështi. Për socialistin Pandeli Majko dhe demokratin Oert Bylykbashi, nuk është qartë në ligj të cilat janë këto vepra penale që mund të pengojnë ushtrimin e detyrës dhe për shkak të kësaj, sipas tyre, nuk ka asnjë garanci që mund të mbrojë të drejtat e njerëzit. Në qoftë se mua më ka hyrë mendja të heq X-in për arsye të caktuara, unë e quaj veprimtari që diskrediton pozitën e tij edhe te kalimin e shpejtësisë rrugore. Se mos na çon gjykatën e europiane për këtë çështje. Pra kush janë garancit që jep kjo dispozitë se këtu në fakt nuk shoh fare? Jo vetëm nuk shoh fare, po shoh se si kjo dispozitë do të çojë në shkelje masive të drejtave kushtetuese. Rrëzoni një parim që ka, që është rehabilitimi i këtyre individëve. Dhe këtë e bëni pa asnjë lloj proporcioni. Pretendimet e opozitës që mësuesit vlerësohen me sistemin e pikëzimit nga platforma aktivistit u kundërshtua nga zëvendës ministri i arsimit. Nuk detyrojmë absolutisht dhe nuk kemi asnjë lloj orientimi për mësuesit qoftë për të hyrë në platforma apo qoftë për të cënuar procesin mësimor dhe për të dalë në fushat. Nëse ju do ta pranonit këtë, tu duhet dilin ikim të gjithë nga salla tani me vrap. Deputetët e majorancës dolën edhe kundër nisjes së klasës së parë për fëmijët që bëjnë 6 vjeç brenda vitit kalendarik, por sipas përfaqësuesve të qeverisë, kjo nuk është e detyrueshme, por lihet në dëshirën e prindërve. Ne nuk mund të nisemi në një ndryshim për të plotësuar orekset e prindërve. Me shpresën që propozimet e Komisionit të Ligjeve do të merren parasysh nga grupi i punës, deputetët e majorancës dhanë votën pro projekt ligjit të qeverisë, ndërsa opozita votoi kundër.